Mos u frikëso nga ideja e të fituarit para, por frikësohu nga mungesa e vizionit që të pengon të krijosh vlerë. Pasuria nuk vjen rastësisht. Ajo vjen kur mendja jonë punon për diçka më të madhe se vetja. Çdo monedhë që fiton me ndershmëri është dëshmi e forcës, përkushtimit dhe aftësisë për të transformuar mundësitë në realitet.